Pas arrestimit të dyshuarit kryesor si ideatori i vendosjes së tritolit në farmacinë e babait të ministrit të Brendshëm, policia gjeti të fshehur në makinën e Vladimir Gjutës një arme silenciator. Burime pranë uniformave blu thanë se arma e personalizuar me inicialet e 36 vjeçarit nga Kuksi u gjete fshehur në baterinë e automjetit të tij. Vetë Vladimir Gjuta i pyetur pas arrestimit nga oficerët e antiterrorit ka mohuar akuzat që rëndojnë mbi të si organizator i vendosjes së tritolit në farmacinë e Bashkim Tahirit, por edhe mesazheve kërcënuese të dërguara në celularin e ministrit të Brendshëm. Burimet e policisë bëjnë me dije se po verifikohen të gjitha pasuritë e Vladimir Gjutës dhe familjes së tij për të zbuluar burimin e parave dhe lidhjet e mundshme me krimin. Vladimir Gjuta lëvizte lirshëm por nuk komunikonte në telefon. Gjatë gjithë kohës së qëndrimit në Arati, 36 vjeçari fshihej në Tiranë. Në mjaft raste maskimi me paruke dhe ndryshimi i identitetit e kishin ndihmuar t'i shpëtonte ndjekjes dhe kontrolleve të policisë.